Përshëndetje, shok, unë jam Shuki, sot janë atë lujt Paladins. A ke Paladin, atë Paladin? Po, Paladin. Kini po video të kaluar të meci, tash jemi të lujt të une pak. Jo mune me këtë Fernandon, jo me mecit, me kanin. O, oh, që meci që ka marrë? Bomba, kjo shumë i fort meci. Bomba mani. Bomba mani. Qëre qëta ti këtu, qëre. Uf, sa e male. Kani që ki marrë ti? Dragun. Qërë? Dragu. Ajde, shkoj bishola këfitojmë. Vidoja e por, hadde. Me bismillaj. A ja nisim, hadde. Ja nisim. Lësht po dhe bombe, bomba mani. Tsh, tsh, tsh. Uff, deka. Mir, i kini minusa ta krejt. Kani gejmi. Ka që montu, ajde. Kani që montu. Ka. Me që ti për bomba, bomba është e sen. Kuku, që kam të këto bomba që pi gjurë mërë mërë. Me të kësi ti kënë nga që ki. U mërë për mba të te. A, këto du me mërë me veti. Kjo e gjurë që ka... Ej, qërë një pak. Ku je? Ose ti, e une e kom shieldin, që kjo është plus jem, zemra jeme. Bravo, ku shieldin. Me ce ko? Aaaa, shieldin. Po ti a i qa gjuzhi. 4, 3, 2, i, dalë une i mirë. U, po, po, jem të gjuzhi. Ku je me ci? Shpo mi, kine. Ikni, pëth, ikni. Ikni të mas. Me bombe jënë për njëka. Oj, ku bim bas. Dhe të sporim të shildi të amorim. Kalicën shkojnë të amorim. Ty veta e në, hajde ma shte. Theu meci, nala meci. Mort për ja keshin tutën që ti të madhit morë burë që e komune. Ane jo. Po valo, si po afrona po ikni. Da shta dhe na mujna me qef. Po une i pata 5000 si... Kolda? Dukat. 5000? Po valo. Aaa, ma shpejt! 5000 kushtoj, a? Une si kom qa qja. I kuta kejt. Hajde ni. Ej, veç njo e keqa se po të vrojsh i me njera mor burë. I madhe e, për fapin pluma. Ajde edhe pak. Në ote tre. Qite shuk i shildin po tani, në gjumë dhe nesër e. Mirë ma gjes! Shumë i të rasa, te. Shumë i të rasa. El dy, ma shpejta mërë një vani. El gato, el gato. Bravo, Kani. Kani Gaming. Erdha me Kali. 2, 1. Ja burëm kalicën. Ajde një. Po vrojnë që shpejt, a? A, mërë me veti, bre. Zabar shije, mam. Shkem të po. Shkem akë një gjakë, shko një mojnë tonë, heq. Ushëm një be. Du t'njo një pinjeve, ta shë dhe kafi kërë në nesër, mas nesër. Vjen me... E marim ato hile. E qëto bombe që pi gjuj une apo kërsasin a veç porin që aty mërë burë. Kërsasin mërë që isha eksplosiv. U kusën ja provat. Qësh po mushe që... Po ato të madhen po. Për mas ta kërë kjo. Hajde kani, hajde kani. Kani po vjetërën edhe po imit. Ajde shuki, ajde shuki. E i kesh që kjo po gjuj ka bombe për i lërgjit, amon kur po të afrohet dikur sen s'po mund është mi bo. Ta shë gjej kuo. Ta shë kom ato. Fernando! Gracias!
Aaa, ai mytëm? E, shumë, e që kalohi që i pëmbëllë gjenë. Shumë nga ka i në qenë. Oh. Më dhe që tash, jam bu, pjedi të rikët, edhi pak. Po dhe dhe i se të në thëmë. Ka një push tropë para dite, po s'po e pranon. Që është ka jem të bo, amigo. A e kena qatë kjerë me veti, po? Po, ajde, unë ju mbroj. Super shuk i në aksion. Po, që këtë bombarderi jo i mirë. Që këtë bombarderi jo i mirë veqe u gjumë për para bombe edhe këta ikin. Hini edhe dikush, po në trejnë aty. Fitum, bravo! Po successful, bravo! Rundi por, me sukses. A, këta është rundi dytë. Edhe e kom N, nuk di e zvet qa bot kër e preki N. A e dini kush ka hi? Ka hi i Fordi. A e bona? Afrim roboti. A e bona. A ti nëzale kejt? Me thash. Ka e një kështu? Qe e loj tu. Tu po video. Kusho tu po? Une. Une shuki gati kanë. Edhe mes një në falë. Ta shë ku marë këtë... Hajde. Hajde me cipë bombarderi. 50% ma i fort... Qële? Nëse ja hinë shield, 50% ja ma shumë ja heki. Me cipë gjithë të goni forte. Mytja dragonin! O shka jem të i bokë, që ja i dej sa po mirët ma to. I kvuta. Ka një zapar i të pëllqy shumë ma cena. Qa mirë kur po bosh bombe muj mu bohe dhe porotulona edhe veç po kërsa zve. Qe? Po valo. Se një zizko ka? E ngiva qa të gjëker të vogël jak. Ufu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 f
Kari, kapu. Qyshmi me juve djema. Hinë bolu gati tash edhe pak. Bravo, bravo, i kanë shport, i kanë shport. Oh, wow. Vesh keni kani gaming të kate, po. Ndiva që të vogi. Dishka që ja ka nisë bëna u përshtot në përdor këto heroja. Po, po, po. Në zonë në lëkët. U qërë këtë dragon, t'i konë ka bemor. Ah, deka. Bol, dy vrasje bojta. Qëm ka bëjtë bësh, tashoj, tashoj. Sa mirë kur po bësh bombe, komplet edhe veç e gran bomben edhe ju shkon aty në bazë dhe kësete e. Po veç shumë pak damage-in i vogel e kohë kybre në unën, me qëto bombe tjera. Edhe më kam hit njën edhe kam hitën, uuu. Me sniper kështë konë. Ta është ta del kalica. Bravo, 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 mire. Qo e bajnë atë shkotu bo. Qa se qera t'i konë me kalash mërë burë. A i ki të vorë t'ash atot. Konë. Qa të shka i ki qelë? I mirë o burë, po u duft me qelë me zgjidhë në një tjetër me marë. Ajde, une e mbroj kalicën. Kalicën? Ajde, leba mu veç, une shkoj me... me kësi bombe edhe këta hetje. Rash, kuqen rash. Ajde, kani. Kani na mytën, kani. E, shumë a kanë, shumë a kanë tutena. Dhe i madhë kjo burë e gjunë bombe. Me njerë e i masakron. Mo kur të cilët. Da që është dhe të pak. Impossible. Kalica. Diku shë vë pullë. Shë vë pullë. Hadi qëmë të është kjoj. A po të pëllqenë me si po? A? Ikë se bumja. Që këlloj? Që këlloj, qëllë. Vic deri se te forcon t'i kone dhe mësu është në tojë dhe apëtën. Hajde shuki, hajde shuki. Gati, gati u kry. 50 sekunda kemi shok. U kry, u kry, kena se kena me kry. Hajde, hajde. Të qënë diri kënë. Dhe që e erdhe. Por atel defend.
Da, ce? Da, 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 da. Aine. Aine. Tot me hi bur, tot me hi se juitat bombën me des. Shtyri shumë dikush. Rini afër shtyri se dhe 25 sekonda. 23. Po që e edhe. 20. E edhe. O, dej sa vi une. Bravo, Victory! Victory! Shumë, që ka kone, fantazia. Që ka kone akcioni mira. Shumë dhe ojnë miru kona. Akcioni mira, full, full, full. Ok, shok, ma vërmene që kam i pëlqyu kjo video, mos arrin me bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fund, më puqe kini.